Të hënën e ardhshme do të mbahet mbledhja e 11 e Këshillit të Stabilizimit dhe Asocimit mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Nga agjenda e sapo dalë takimit, nënvizohet që do të diskutohen marrëdhëniet në procesin e stabilizimit dhe asocimit, ku do të fokusohen në strategjinë e paraaderimit, në veçantë të kritereve për antarësim, kritereve politike, ekonomike, atyre të AKIS, si dhe bashkëpunimit financiar. Pjesëmarrësit do të rishikojnë edhe gjendjen aktuale të zbatueshmërisë dhe implementimit të marrëveshjes së stabilizim-asocimit. Po ashtu do të ketë një shkëmbim pikpamjesh në lidhje me zhvillimet në Ballkanin Perëndimor dhe për çështje të tjera ndërkombëtare me interes të përbashkët. Mbledhja do të zhvillohet në ndryshninë e forcave të brendshme në BE, të cilat kërkojnë mbajtjen e një konference mbi të ardhmen e Europës dhe forcave të jashtme, që kërkojnë të integrohen në Bashkimin Evropian, duke filluar nga fqinjët e partneritetit lindor, si Ukraina dhe Gjeorgjia, por edhe fqinjve jugor, që kanë marrë jo pak vëmendjen e institucioneve të BE-s. Pesë vendet e Ballkanit Perëndimor duket se janë më afër aderimit, por gjatë viteve të fundit është parë që fati i Shqipërisë është diskutuar gjithnjë njëkohësisht me atë të Maqedonisë së Veriut, ndërsa Kosova me progresin e bisedimeve me Serbinë. Bosnjë-Hercegovina dhe Mali i Zi duket se kanë krijuar marrëdhënie të përveçme, me disa hapa pas dhe disa para integrimit. Tani për tani, integrimi i Shqipërisë duket se do të jetë i lidhur vetëm me procesin zgjedhor të 25 prillit, por kushtet e tjera dhe integrimi rajonal vazhdojnë të mbeten të pandryshuara në konkluzionet e Këshillit.